Ferma Besi SHPK në Istog, në Kosovë, për të mësuar çfarë bëjnë ndryshe, si mund të bashkëpunojmë edhe i paçi me jetë, dua të them. Më kanë pëlqyer shumë lopët këtu, më pëlqyen shumë. Përshëndetje. Përshëndetje, shumë faleminderit juve dhe jere. Faleminderit juve që më pritët edhe që jeni rreshtuar të tre brezat. Me kënaqësi. Faleminderit shumë. Po si ja bëni që mbani një sipërmarrje kaq të bukur? Se për të mirë e din ata që thonë marrin qumësht tek ju, po kaq të bukur njëri, janë lopë shumë të bukura, çfarë race është? Raca zakonisht janë simental. Shi, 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 në gara aty, për simental. Po, simental janë. Janë për qumësht edhe për mish janë këtu. Mira janë, po mundohemi majtë dej dikun mirë. Besoj, shpresoj që janë mirë. Sa e madhe është ferma? Komplet janë dikun 95-6 copa. 96? 96 kërë. Kemi pas edhe ma shumë, ka herë edhe ma pak, se lëvizin këto ka herë. Këtu janë lopët? Këtu janë lopët qumështore, dhe më thonë që janë për prodhimin e qumështit. Atje viçi, atje mushqerat? Atje janë për remont mushqerat. Këtu është ushqimi? Do ma të voglat edhe ato janë që për remont, atje është ushqimi. Tani, ju punoni bashkë, punoni po. si familje? Po, po thuj se kemë trashëgimi këto. Baba merret me rujtjen e viçav. Baba e nisi punën? Po. Kush e nisi këtë punë? Baba ka nisë punën. Ti e nise? Mu veç që s'më ka falë Zoti në lopë, se në gjithë jem po më to. Gjithë, gjithë. Kej bëj lije unë më të jem po. I du, si familjen që i du, që aty i du dhe lopë. I do sa babai? I du shumë. Edhe ti? Jo, ky ma shumë i don. Më shumë? Ma shumë Po djali? Si mesatarisht. Mesatarisht. Do të thënë ti do ta lësh këtë jo, punë apo? I do, i do. I do, i do dhe ai. Po si më the, po jo, nuk e desh e the nuk bëhet. Ashtu, po s'e deshte me zemër nuk bëhet. Nuk bëhet se këto janë me shpirt edhe këto. Duhesh me pas përkushtim shumë të madh, duhesh me pas përkujdesje shumë të madhe, me pas vëmendje shumë të madhe te to. Se me gjatë gjalla është pak ma problem, po falë Zotit i dojmi kogja fort edhe Po shkon mirë, po shkon mirë. Po punët si i keni ndarë? Punën e kemi pak a shumë ndamë. Këta dy e bëjnë punën? Po, po. Ti vazhdon i drejton vetëm? Jo, s'ka nevojë. Jo, s'ka nevojë. Jo. Ky e ka për detyrë një dy orë natë edhe një dy orë në punë ma shumë jo. Edhe gjatë ditës vjen i këshyrë i kontrollon këtu, ky zakonisht viçat i mon, i ushqen me qumsht. Viçat? Me qumsht fresk, dhe më thonë qumsht lopë. Atëherë, të lutem tek viçat do doja të shkonim bashkë, po, që të më tregoje po, po. punën që bën, tek viçat. Po, po. Po, bashkë, ça do më tregosh? Unë bëj punën në fushë, bëj punën... I punën 100 hektarë. Mi ushqy. 100 hektarë tokë i punën. Mi ushqy kafshët, mi mjel. Atëherë këtu do më tregosh ti. Djali, me djalin ku do vemi? Çfarë do më tregosh? Cilën prej punëve bën këtu? Tokën, ma së shumti. Tokën. E po mirë, ju keni ndarë punët, kështu që dhe unë do ndjek punën që bën secili për të kuptuar si funksionon ferma. Po jam shumë e kënaqur që më pritët. Kjo është e para që dua të them. Me të njëjtën kënaqësi do iki dhe vijnë njerëz e vizitojnë fermën? Po, shumë na harroni. Vijnë. Jo, unë jo. Por do bëj dhe të tjerë të vijnë. Vijnë shumë vijnë vizitojnë. Kom pas edhe prej Amerike kom pas që kanë vizitu. Që vijnë e Hollande, po. Atëherë shkojmë bashkë tek viçat ne? Po, hajde. Ça ndodh këtu? Shi, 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 ai. Tyne, ju e thene qumsht, natje, në 6 ora, edhe, jo, veç ujë dhashtë, ashtë edhe ujë. Po, po edhe ujë jepi. Edhe ujë. Po, po, që të kohën mes dite. Oh, sa Për momentin janë vetëm tre, të i majt, a ka ndodhë deri në 17 copa, që kom pas kur pjellin lopë, tash kanë me pjellë edhe 10 copa, shumuen hala. Po presim 10 të tjerë tani. Po. Tani për momentin janë vetëm tre. Vetëm tre për momentin janë të i majt. Oh, sa të vegjël. Sa është ky viçi? Jo, dite. 10 ditë? Po. Ky është i 5 dite. 5 ditë, ky është më i vogli. Një muj e diçka i ka. O, sa i vogël, o, sa i vogël je, o, zemër e vogël, o, shpirt. Tjerët i kom da, që i ka, si t'i bojnë 3 muj, i kom qitë atje. Aha, po andej, kush është atje? Anej këtu janë do mëzet, për, për më mëri për mish, dhe një mështjes që ka më lindë, që tu janë nënë copa moshkuj që kam për mish janë, krejt që ta dejnë 3 muj, unë i rriti, gjithë. I rrit? Po, po. Si i rrit? Si i rrit një viç? I jepi qumësht natën pramje, ka 4 litra, 8 litra në ditë, dhe në 10. Qumësht të lopëve. Të lopëve? Po, po. Wow. Pe atje i ti njeri. Vetëm me qumështin e lopës. Vetëm me qumështin. Jo me qumësht pluhur, me... Ja, ja, e kom provu ato, po, po. ma original është qumështi i nanës vetë. Po, të del ty të kesh qumësht edhe për viçat edhe për të shitur, si e bën? Nuk është keq, se dikun mesatarja 950 litra e kemi në ditë qumësht. Gati 1000 litra në ditë, domethënë. Kështu që del. Diku një 330.000 litra në vit i prodhojmë qumësht. Wow. Është shumë, është mirë. Diku 28.000 litra në mujore, që ashtu ka 330.000 litra i, i prodhojmë në vit qumësht. Pra, del që të marrësh edhe qumështin për të ushqyer viçat po. dhe jo me qumësht tjetër. Del. Çfarë çfarë bën që kur jep qumësht të të vetin, domethënë çfarë i bën viçit? Rritet, rritet më shpejt. Rritet më shpejt. Bon kilazh më të madhe, ka më më sukses. Tjetër gjë është më më qumësht blem, nuk si pra shoku nuk. E kom provu edhe ashtu, po nuk kanë ecë sa më më qumësht nanës vet. A, e ke provuar. Çfarë ndryshimi ka? Çfarë ndryshimi ka? Për shembull, një që ka marrë qumësht pluhur. Ai, po tre muj, ai një 50 kila, po edhe ma shumë i shton, me qumësht nanës vet. A, me qumësht nanës po. vet. Qashtu që ma fort paguhet qashtu. Kem qumësht boll, atëherë ma mirë me... O, sa i bukur je, o zemër ti. Shi si shikon ti, shi si shikon ti, o zemër ti, o zemër ti, o shpirt i vogël. O bukuri, i ngriti veshën. Me i fotografu edhe ata mrena. Patjetër, edhe ata. Më kupton ai kur i flas? Ai kupton se lakmon më pi. Si, si të vjen dikush, menon që do m'i dhonë më pi. Po, qumsht, edhe çohet n'kom, bëhet e, e, përgatitet për m'i dhonë. Ne po në vetëm dy në ditë, u jepin, natën edhe në pramë, se në 6 ora natën jam gjithë këtu në. Edhe para djelve, unë ma i pari vi këtu në. Menjëherë te viçat? Po, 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 te viçat. Punëtori i mjel atje lopë, që janë aty që milen tetë copa për i herë, e ja marr qumështin, dhe ja u bi këtu. Si t'i kryu në të një mos merë në më të merë djali. Kjo është jeta jote, domethënë? Po, e kom knaqësi këto. Knaqësi? Unë bile, bile 5 herë, apo 10 herë në ditë vi për qejf i këqyri, edhe pse i kom bo 78 vjetë. Mosha e bën vetën, po hala jemi fort, hala, po lakmoj me i nimu pak, sa do pak. Kështu që nuk i ndaheni kësaj pune. Ja, ja. Kur ka nisur kjo punë? Sa vjeç ishit kur filluat? Ai, vallai, një ku një 7 vjeç. 7 vjeç. Jemi konë në fshat Cerc, në fshat të Ibrahim Rugovës, kryetarit nderë. Atje, pi atje, jemi të ardhën, në pesë 77-ës, jem më, më punëtori jem konë këtu. Edhe, Tani jam marrë me tregti drunit, kom shit. A ka një sekret kjo punë që të eci? Kush duhet ta bëjë këtë punë? Ai që ka para, ai që ka dashuri? Jo, ai që ka para, ai s'ka nevojë me bë këtë punë. Jo, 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 ai s'ka nevojë. Bile, doj, o punë e ronë. Shohim dhe ato të tjera që më the? Po, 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 po pse janë lidhur me zinxhir? Lidhun janë shkaku se me konë zgjidhun janë të lazdru. U, u ja, filloi. Sikur djemt që janë të lazdru rreth vajzave. Ah, edhe i vjen këta. Po, e shkojnë të qyshë, të shojnë. Kështu që duhet i lidhim çunat, mos ngacmojnë gocat. E hupin peshën, e mhm. hupin peshën, kur janë zgjidhun e kështu, kanë peshë më të madhe sa rrinë rast, e që flejnë apo shen, mhm. edhe e bojnë peshën më të madhe. Po që ata i lëmë lidhun. E koronot, i kam atje katër, i, ke, i fotografova atje, ata janë po, po, zgjidhun, po, po. ata janë të urtë. Të urtët i lë zgjidhur. Po, e shikoni, i kanë ka nuk të lidh njëri, po, po je i urtë. Ky episod mbështetet nga Raiffeisen Bank.